Së pari, mua më takon të të falenderoj erë që të shkoj mëndja që të bësh një emision të tilë për flamurin kombëtar. Po vinë festat dhe është shumë mirë që çdo kush do të di se cili është flamuri ti. Gjithë qytetarë dhe kësaj bote duhet din sepse është pse mbajnë atë flamur. Unë nuk është se kam ndërmend të shpjegoj flamurin tonë në kuptimin se si erdi, si e mbajmë dhe si do ta kemi etj etj. Kjo është një gjë që i takon historianëve. Këtu ka dy nivele të biseduari. Niveli i parë është niveli i historik. Është një nivel linear, është një nivel i cili është nga e kaluara, e sotshmja dhe e ardhshmja. Unë këtë nuk di të them, unë nuk jam historian, nuk e se kam gërmuar shumë në për dokumenta, sigurisht që kam lexuar pafund, sepse për fatë mirë, sot ka shumë njerëz të cilët studiojnë dhe duhet të nxjerrin edhe kuptimin e flamurit. Këta të gjithë që kanë diskutuar flamurin, kjo pjesa historike, është kanë në thelb shkak pasojën. Unë nuk merrem me shkak pasojën. Unë ndjek një logjikë alegorike, përfitoi një njeri i cili zgjohet nga gjumi dhe i del përpara një leckë ngjyrosur. Dhe ideja e parë është për të thënë se orë çfarë është kjo? Dikur mbaj mend kur kam qenë fëmijë i vogël, kam pas një orë në shtëpi dhe nga kurioziteti e shkepa orën komplet. Edhe aty pash ingranazhet, pash vidat, pash ato fashot mbajtëse, pash zemrekun. Ora s'punonte më, ora ishte prishur, por unë fillova që të kuptoja gjithë elementet përbërës të orës. Mua kjo më ka interesuar, domthonë, duke qenë edhe piktor, duke qenë edhe profesor, që ja u shpjegoj dhe studentëve, mua më intereson pikërisht ky lloj mekanizmi. E kupton, ajo gjë që unë sot e kam në dorë, e kam në dorë për fat apo për jo fat, e kupton, por kjo më intereson shumë për ta parë në gjithë rrjedhojen e saj, sepse flamuri përbëhet nga shumë gjëra. Flamuri përbëhet, le të themi, nga kuadrati, përbëhet nga e kuqja, përbëhet nga e zeza, përbëhet nga dikotomia e këtyre të dyjave, përbëhet nga shqiponja dy krenare, siç e thatë edhe ju, dhe nga ato stemat që i rrin sipër shqiponjës. Sigurisht, 2-3 gjëra, 2-3 fjalë dhe neve mund t'i flasim, do edhe nga pikpamja historike. Kam dëgjuar shpesh herë që njerëzit thonë ne kemi shqiponjë të marrë nga Bizanti, mund t'jetë vërtet. Edhe mund t'jetë vërtet. Kam dëgjuar një koment të Mojkom Zeqës, Mojkom i dashur tonit, i cili thoshte që e ka marrë nga Bizanti, do më si për kujtim të kësaj perëndërie të humbur, mund t'je dhe vërtet. Unë të gjitha që kam lexuar, them që të gjitha janë të vërteta, sepse unë nuk merrem me atë. Do më unë kam një zonë tjetër si më pëlqen të ambuloj. Por jam i mëndshëm që të shoh që shqiponja dy krenare në Shqipëri ka qenë edhe përpara, do më në shekullin e në shekullin e 6, tek ilirët, ka figuruar në përgur e gëdhëndur, ka figuruar në dru e gëdhëndur, ka figuruar në kostume, ka figuruar në qilima, në disa janë do figura të plota, disa janë rudimentale, disa janë thjesht një simbol, një shenjë sa për të kuptuar do më këtë loj figure dyshe, dhe themi. Por, ajo që është pasaj më kryesore, apo shumë neve Shqiponjën, dhe themi e kemi pasur ke principata e Arbërit, po që ka qenë me një kokë. Por, me dy koka, neve e kemi pasur ke Arianitët, e kemi pasur tek, dhe themi, tek Dugagjinët, edhe kam pasur edhe Kastriotët. Thonë që babai i Skënderbeut,
nuk e ka pas Shqipojmë dy kohë, ka pasu një tjetër lojë simboli, për Skënderbeu në fund fundit, kur erdi dhe, nuk e di, ndofta në 1421-shin, kur erdi në Kruj, a vendosi këtë shenja për jo, por të pak të në, kur bërdi atë kuvëndin e Lezhës, 1424-ën, u quajt si flamuri shtetit, Skënderbeut, u quajt flamuri i kuq me një Shqipojnë dy krenare në mes. Dhe kjo është një fakt i vërtetuar nga Barleti, edhe nga shumë të tjerë që ka dalë më vonë. Ka shumë mendime që thënë jo, se flamuri Skënderbeu ka qenë Shqipojnë me dy kokë, e cila është një sfond të vërtë, që ka të yllin e Davidit, që diku nuk është, diku është, e tjera tjera, që më vonë Konica e rizbuloj, që Noli tha, që Konica, e tjera tjera. Por a gjë më e madhe për mua është ajo që në 912-ën Rilindas Hitan e vendosën dhe njëherë flamurin e Skënderbeut. Se kështu thonë ata, ky është flamuri i Skënderbeut. Domethënë, kjo lloj konsciencë e gjatë, 500 vjeçare. Ndërkohë që domon pushtimi otoman e vuri në një letargji të tmerrshme popullin ton. Ky flamuri i Skënderbeut o hyri në për sepetet e shpijave, o hyri në sepetet e zëmrës e njerëzve. Por, në vidi kur u shpallë pavarësia e Shqipërisë, e nxorën dhe vendosën atje. Pastaj ka historinë e vetë, Bejvrioni, apo Marigoja, e tira tira, këta janë probleme e tira që mua nuk se mi intereson shumë. Mu mi intereson fakti që më ka rënë mua ndorë. Mua jo më ndesë më shumë. E këtanë që themë, çne un e kam të fat që më ka ardhur ky flamur. Sepse po ti shohësh gjithë flamurit të botës, flamuri i marketi pa dish flamuri shqiptar. Edhe ndoshta do ta themi gjatë rrugës. Kam takuar një personazh në Monte Chiari që ka qenë një arkitekt shumë i mirë. Dhe kur e pa që ne ishim shqiptar, tha, e dini ju, tha, që unë kam qenë fëmijë dhe kam parë hartën, më fal, këtë koleksionin e flamurit të botës, pash flamurin tu dhe thash, ky është flamuri më i bukur në botë. Mua, sigurisht më pëlqeu. Sot e kuptoj pse ka shkuar ai atje. Kështu që brenda flamurit ton fshihet edhe një histori sekrete, si më thënë. Nuk është ajo historia lineare, që mund të jetë vërtet, ka pa fund mendime që janë thënë për të, mu më intereson ajo historia e fshet që fshihet tek flamurion. Sa simbolika të fshehura ka flamuri këmtar të shqiptarëve? Së pari, mund të them që po ta shkepësh flamurin, është ngarkuar me një simbolik shumë fuqishme. Sot, për shembull, neve flamurin dhe si gjithë vendet e botës e mbajmë flamurin në pozicionin e totemit. Ne flamurin e kemi totem sot. Totemi është një fjalë e cila është marrë nga Amerika Qendrore për raporti që kishte fisi me një objekt, i cili mund të ishte kafsh, mund të ishte pemë, mund të ishte edhe objekt qellor. Dhe totemi ishte një gjë shumë e shenjtë. Aq më tepër, për shembull, kur bëi fjalë për kafshët, ti nuk ishte drejt, domthonjë që kafshën ta preke, nuk ishte drejt që kafshën ta therrje, nuk ishte drejt që kafshën ta haje, përveç në festat magjike që kishin ata. Do në festat e mëdhaja, atëre lejoheshin, do më dhe atëre ku bëj bashkimin shpirtit të fisit me përëndin e tyre. E kuton. Ka qenë në botën e kafshve, që mund të ketë qenë Luani, që mund të ketë qenë Gjarpëri, që ka qenë Shqiponja, që mund të ketë qenë, nuk e di, ka qenë Lepuri, Shqiponja me dy koka, etjera, etjera. Pasaj ka qenë, si që ka flamuri Kanadas, bje fjale që ka jethe, ka gjethën e panjës, ose si që është flamuri turk, i cili ka gjysëm hënën edhe yllin. Do më thënë, por flamujt më të vjetër janë të lidhë shumë me kafshët, me ato që kanë pasur të bëni. Bje fjalla, po të shofë është në Indi, që është në Indi sot, lopa është e shenjtë. Dikur lopa, kur të zinde rrugën e makinës, nuk e prek të kush njeri. Sot e kanë lejuar me liqë, polici mund të ashtu pak, mund të prek i të hapi rrugën. Sepse e respektojnë. Ti do thua është, po më qëllite ka ne me Shqipojnë, e po shohi Shqipojnë fare, e këse shtu Shqipëri, Shqipojnë s'kam. Sigurisht që kur erdi ky Eduard Liri, ka bërë diçka për Shqipojnë në malet e Shqipërisë, e ka shumë të bukur mënyra se si e ka thënë, por nuk është se Shqiptarë shohi Shqipojnë, mund të shohi në një Shqipojnë ngërdhallaqe tek kopshti zoologjik. E kupton? Po Shqipojnë në vërtet, nuk e kemi parë në njerë. Por kjo do thotë
po të marrë shumë, po pëse, Ricard Zemoluani ka parë në njërë, kishtë një Luan, që kishtë e vëndë në flamurin e ti Luan, ja, ti mund të azgjedhësh, pa marësi që në male tona Shqiponia dhe ka fluturuar, sepse ajo Shqipja, Ipja, që thonë qamët, Iperia, Shqipëria, etyra, etyra, ka një lidhje, do manë për tarë dhe këtu. Pra ne jemi bitë Shqipës? Kështu ka thënë. Jemi bitë Shqipe, sepse ka dhe dokumenta dhe të lashta, bje fjalla kur Piro shkoj dhe shkoj në Romë dhe bërë ato luftrat, luftarët i thanë ati ti e Shqiponjë, Piro Shqiponja, dhe a i tha, unë jam Shqiponja, ju jeni kratë e mi. Do më thënë, kjo loj koshjense komtare, kjo, jo komtare, pa kjo loj koshjense, le themi, i këti populli, i kësaj treve, do më pa tjedi ishte lidur ngusht me këtë shpend. Pasaj, po të shovës të gjithë flamujt, është e habiqme. Do mënë, është një fakt që gjithë flamujt janë kuadrat. Po jo kuadrat i plot. Kuadrat i plot është vetëm flamuri Zviceran dhe flamuri i Vatikanit. Ka dhe flamuri që nuk e mëjmën se kushtë që e ka me në formë tre kënçi, ashtu si që kam pasur shumë flamujt ku shkoni në luft, të gjithë janë pasaj paralipipet, të gjithë flamujt. Që është një loj katrori deformuar, por që ka një simbol shumë të matë në vetën ti. Do, po të shofësh në simbolik, ajo që është shumë e rëndësishme, flamuri është një, më falë, ky katrori është një figurë gjeometrike fikse, e cila ka 4 pikat e horizontit. Dhe jo më kotë, flamujt, përveç anës praktike, jo më kotë, mbahet katrori ose paralipipedi si një figurë që i shkon nga pikpame simbolike flamujve, se përcakton teritoret e tua. Ti kur nga një teritor, kur ti ndërton një Shqipi, e ke parë në Shqipëri që ndërton që vendosit, thotë, tu është veni im, kjo është tokë e zanën, edhe me drejt edhe pa drejt, por vendosit që i flamur, duman e bekojnë vëndi që i ka marë, dhe e bekojnë pikërish me 4 anët e horizontit. Do përton, gjdo gjë që është 360 gradë, këtu është e imja. Këshu kam bërë mbretrit, këshu kam bërë të gjithë. E këtën, do përton, shtetet u formuluan pikërish me një flamur, i cili përthakton të teritore dhe tua 360 gradë. Pa mërësish që periferia ishte e qëregullt. Katror është një figurë shumë fortë. Ajo që mund bërë përshqyve shumë e katrorin, është që katrori në simbologjinë e njërës është i kuqi. Katrori është i kuqi. Por, po ta marrësh edhe në raportet tjera, thashën që ne do bëjmë një loj shkepje të orës fëminore e timen, do mund, po ta marrësh për shumë dhe katrorin të lidhësh me zërat, me zërin femror, trekënçi është sopranoja, katrori është mezzo, ndërsa rreti është kontra alto. Po ta marrësh ke zëri burrave, tenori është trekënçi, katrori është baritoni, ndërsa rreti është basi. Do më njëri është i verdi, katrori i kuqi dhe rreti është bluja. Pse po ta them këtë? Katrori është vija e mesit, që nuk është as sipër ke drita, as poshtë ke errësira, si më thënë. Ruan vizën e mesit dhe ajo është e kuqja. Dhe shumë e bukur që katrori jonë, le ta themi, pa quaj katror, për të rënë shkurt, katrori jonë është i kuqë, do më është tokë, do më njënë ato 4 pikat e horizontin që neve kemi. Por, po të pysë që do njëri se qërë është flamuri, të gjithë do thonë është gjahu, edhe është normale. Shumë veta e nga troj që thonë, dhe që është këj flamur, pëse më lufta nacionalë që shri parë, se që vërtet. Ajo është gjahu i herojve për ndërtuar Shqiptarinë. Nuk ka lidhje ajo vetëm me luftën nacional shqiptare. Ajo është brenda, ajo nuk diskutohet, ajo një popej shumë e madhe. Por, ajo ka të bëjë me ndërtimin e Shqiptarisë. Por, katrori nuk është vetëm gjaku atyre, është dhe gjaku sakrificës. Është gjaku që therin, dhe themi, kristianët që therin qinjin për Pashkë. Është gjaku që therin në Kurbaj Baram që therin muslimanët. Po, flasë për trevën tonë. Kër ndërtojt për shumë një kështjel, apo kër për para, ose kër ndërtojt të ashi, therim një dash, të ashi therim një pull, se s'ka, në në këtonë therim një pull, e spërkasin themeli me gjak. Domën, e spërkasin themeli pikërish me gjerë, shumë të rëndësishme që është pikërish të pjesa e katrorit, le themi. Por, kjo pjesa e të kuqes, pasaj që figuron,
që është komplet gjithë periferia e flamurit tonë, është një gjë shumë e rëndësishme, sepse e kuqja edhe në simbolikën e ngjyrave ka dy pozicione. Ka një pozicion ekstravertiv, do nga jashtë futet, nga brenda del jashtë, dhe introvertiv, nga jashtë bëhet brenda. Pse po e them këtë? Kam një arsye. Ajo që është introvertive, që futet brenda, ai është flamuri jon. Që dikur në kohën e Zogut ai thuaj flamuri jon është gjaku i buallit të therur. Ekstravertiv është flamuri që është pak si ato limonatat e trënafilit që bëheshin dikur nga mamat tona dikur. Por ka ndodhur një krim, më thoni sa, që kur u çuan me mira flamuri për të bërë për në kin, ata ne na solli e para një shqiponj të deformuar dhe e dyta na solli një flamur të ngjyrosur, domthon dal boje, sigurisht ishte akuarel. Ai nuk ishte flamuri jon. E kupton, këtu shpëndar me mira, harxuan me mira lek. Ai s'është flamuri jon, e kupton? Ne flamuri jon ka një kod. Edhe kodin e ka të kuqen që e ka të thellë. Mos harojmë që kuqja është një ngjyrë shumë e rëndësishme. Adamin e kanë quajtur kuq. Adamin e quan njeriu i kuq. Domthonë Zoti mori baltën e kuqe dhe krijoi njeriu. Shumë e fortë apo ta mendosh se pse i lidhim me të kuqen dhe pse nuk i lidhim me blun apo se ti do thuash po punë madhe se është dakor, punë madhe sepse ti kur shkon në drek, mjet drek dar do ta hash njësoj dhe pa e ditur që Adami ishte i kuq, s'ka problem i madh. E kuqja është shumë e lidhur jo vetëm me katrorin, por është e lidhur edhe me gërmën K. Në moron në trupin tatë se sa K ke. Duke filluar që nga koka, që është koka, kaptina, kreu, kërbishtja, kokordhoku i syrit, edhe shko deri poshtë. Pa fundësisht trupi njeriu është një K. Do mos tamam ajo që Adami vërtet, pas ka qenë i kuq nga pikpamja simbolike, po e them të gjithmonë. Priftërin e këtyre vëndeve keltike, druidët, që ishin të kuqit, vishishin me të kuqe, vishishin me të kuqe, sepse ishte dhe priftëri, jo vetëm spiritual, jo shpirtëror, po ishte dhe luftëtar, dhe po në kuqja funksiononte. Por ti këtë kuqja dhe menstruacionet dhe femrës, e cila lidhët shumë me gjakun. Lidhet shumë pikërisht me këtë ngjyrë esenciale. Dhe është themeli në një raport me burrin dhe gruan. Po të hysh për shembull në kodet e ebraike dhe në kodet muslimane që janë shumë të forta, nuk të lejon që ta prekësh femrën kur është në atë periudhë me të kuqen. Atje ku veza nuk fekundohet, po shpërbëhet edhe pret ciklin e ri. Po të shohësh më përpara, ku në të toni në, do më në tembullin apo objektet e kultit e tjera tjera, vrisin vizigjereshat. Do vrisin ato që tërkos kalonin në për cikle dhe kur nuk mbarsëshin. Shumë e fort, po ta mendosh. Ato gjithmonë kalonin, do më ishte veza e paprekur, le të themi. Do më në gjakosi, po ajo ishte e paprekur. Dhe atë thernin ata. Që pastaj u reduktuar, shkoj tek Ibrahimi, Izaku, e tjera tjera, duon që tha i there dhe pasa i shkoj ke qingji. Edhe u shkoj ke pjesa tjetër se i diri nuk e mbante të dotë, se me thënë. Por e kuqja është edhe veshje kardinalve. E kuqja është edhe veshje Mefistofelit, e djallit. Po e kuqja nuk lejoj, për shumë Konstantinopoli, Justiniani kishte nxjerrë ligj që të kuqen nuk do ta përdorte njëri. Po të gjenin ty që shkojnë në treg dhe blije një rrobë të kuqe, të prisin kokën. Ishte si shenjë, ishte si gratë. Do bën, këtë territor e mbulojnë vetëm neve, perandorët. Edhe ai vishte, do mën vishe vetëm ai. Ndërsa, po të shkoje në Romë, me të kuqe visheshin vetëm patricët edhe këta generalët e mëdhej. Askush nuk e përdorte do të kuqen. Se të vrisin. Kështu që ngjyra e kuqe fillon të edhe hyri dhe mentalitetin e njerëzve shumë thellë.
Dhe kur ajo spërkat flamurin ton, neve bëjmë një lidhje shumë të shkurtër. Është gjaku që ka ndërtuar heroin tan për të formatuar shtetin ton, le të themi. Se ti mund të kishe një flamur të verdhë, e kupton, po se ke. Për fat, unë hapa syt pa një flamur të kuq. Dhe prandaj po komentojmë të kuqen. Por ajo që është më e fortë pasaj e kuqja nuk është një ngjyrë që ri vetëm, është shumë e çuditshme se si mund mes flamurit ton ri edhe një njollë zeës. Që është shqipoja. Me që se kjo, si përfaqe një gjak i pastër, ajo e zezë e gjak i koaguluar. Është një të gjë. E ke parë gjak më koagulohet, bedizi. Dhe mund, është një tjetër shenjë shumë e fort. Është një lloj dikotomie tjetër. Të zezë, neve shkurt. Do më kërë e mendojmë, do po flas pjesë, neve kur flasim për të zezën, njerëzit mendojnë për shkak që zeza është errësira, është nata, është nën toka, është tekja, etj. Etj. Dhe tremoj shumë nga zeza. Tremoj shumë nga zeza, nuk tremoj njerëzit nga e verdha, nga e kuqja, nga bluja, nga jeshile, etj. Etj. Nga zeza tremoj shumë. Do të kos largohen. Ne dikur nuk e di, sot nuk e di janë ndodh apo jo, rëndom, po dikur njerëzit visheshin me zeza. Rrethi i ngushtit të vdekurit, ndërsa rrethi i jashtëm bën një shiritu si shenjë, për të thënë ty që mos bëj shumë shakara, se unë jam në zi. Por mua ka bërë shumë vështirë njerëzit të cilët vishesh me zeza. Vishesh me zeza që të mimetizoheshin me vdekjet, që kur të kalonte vdekja afër, mos të vinte re. Se ndryshe, po të ishe me të bardha, me të kuqe, ti të kosën ajo, të priste kokën, dhe sa ti duke u mimetizuar, si që janë ushtarët, që ku shkojnë ushtarën shkretirë, kanë tjera roba, ku shkojnë në pyllë, kanë tjera roba, dhe ti mimetizoheshe, do me të zezën, dhe e kalon të dhe nuk të kapë të tu, i shkon të kapë të ato tjetër, atje, e këton. Mi, po, shumë e forë se si ndryshon, do me mentaliteti i popujve, neve për shumë dhe, gjithë Europa e ka të zezën, do në vdekën si një akt përfundimtar, që të shkon në botë tjetër, a miru pafshim. Përveç shumë që ka dhënë Krishti, që ka dhe ringjallje. Po, asë kushtu ke beson atë. Të nuk kam parë në një personaj pije që tjetë këthyre. Përveç në njëri që ka pësuar në një traun, ka qenë në koma dhe pasë ringjallu. E ka thënë pash këta atje dhe këta atje. Nese. Në popujt e lindjes nuk është e zezë, vdekja. Është e bardhë. Se ata nuk e konsiderojnë një port që mbyllet. E konsiderojnë si një port që hapet. E kuptan? Dhe prandaj këto mantot, domthonë kur ose për shembull transfigurimi i Krishtit në mal etj. Është i bardhë si dëbora, i ndriste fytyra si dëbora, ose kur shef për shembull portretet e këtij Muhamedit në për miniaturat islamike, nuk është portreti i Muhamedit, e kanë të bardhë, është asgjë. E heqin bosh, e kupton? Kështu që kjo e zez me fjalë ka një peshë shumë të rëndë në mentalitetin e njerëzve. Është shumë e rëndë, është karboni. Në fakt, e zeza është karboni. Që në presionin e latë, bëhet transparent dhe këthe në diamant. Është i njëdi, është cëja, e kupton, por është në presion të lartë, bëhet diamant, bëhet transparent. E humë komplet gjithë peshën e vetë. Do në fiton në jo gravitet, si me thënë. Është histori tjetër, është histori vete. Po ti ke një periudhë shumë të famshme tash që lidhet shumë me zezën, të cilën neve njerëzimi po e kalon, që quhet periudha Kali Yuga sipas indianëve. Kjo është periudha e zezës. Ne e kaluam këtë 2000 vjeçar, ka qenë periudha e rëndë e Kali Yugës. Tani neve po e lëm shenjën e peshive dhe po hym ke shenja e ujorit. Do të thuash çfarë do thot kjo? Kjo do thot që njerëzit nuk janë më në një errësirë të plotë dhe në një profet këtu që të udhëzon. Tani njerëzit janë pothuajse të gjithë po shkojnë në të njëjtën kulturë, ka më shumë shkolla, njerëzit zgjedhin shkollën, e kupton? Dhe profetët që dalin sot nuk kanë më atë fuqi që kanë pasur dikur. Nuk është se vezullojnë si yjet në qiell natë, vezullojnë si në qiell dite. E kupton? Domthonë, kjo është një periudhë shumë e rëndë që ka kaluar njerëzimi. Tashi po i vjen një periudhë më e butë. E kupton? Tashi, domthonë, si më thënë, dituria fillon dhe shpërndahet më shumë. Dikur ka pas pak shkolla, dikur ka pas shkolla për shumë që vajzat nuk shkojnë në shkollë, por shkojnë në djemt. Pastaj vajzat ndahen nga djemt, ose njerëzit me ngjyrë ndahen nga njerëzit e bardhë. E kupton? Domthon ka pas një vështirësi shumë të madhe për thithjen e kulturës. Kanë qenë mure.
por sot ka rënë gjithë muret, e kupton? Dhe kjo të ka arritur të krijojë një domthonë le të themi një simfoni gëzimi, simfoninë e 9, ty tramuri i Berlinit. Po ty po të bie fizika, po të bie në thonjza gjithmonë. Ty po të bie fizika e statike e Newtonit, po shkon ke fizika kuantike. Ty po të bie në muret ke psikologjia, po shkon ke parapsikologjia, ka një kthim mrapa. Tani po shkivet pikërisht ajo zona që quhet e zezë, që dikur njerëzit nuk e afroheshin, po ajo zeza është kaosja, man. Bota ka filluar me kaos, bota ka qenë zez, shpirti i Zotit fluturon të mbi ujrat e erta e tjera tjera. Kështu flasin të gjithë, veza e ardhë doli nga ujrat e zeza, të gjithë flasin për të zezin në fillime dhe saja primordiale, pasaj kërcejnë, kërcejnë një, më këndi, kërcejnë dashuria, kërcejnë urani, kërcejnë shumë figurat të cilët ndërtojnë pasaj botën, e këtëm periferike, si më thënë. Kështu që e zeza, shumë e fuqishme. Po ti ke, bje fjata, po të marrësh për tyrë ke dikotomia, po të marrësh Kastori dhe Poluksi, që njërë ishin vlezër, që njërë ishte i vdekshëm dhe njërë ishte i pavdekshëm, njërë e ka kali në kuq, tjetë e ka kali në zi. Është interesante. E këtëm, dhe ajë që mund ka bërë shumë pështyje, ku e zeza është përjashtuar, komplet. Jam qakratë që ja ka trupi njeriut. Nuk ose po këthejmë, po më ka përpëshyve, pëse nuk figuron e zeza dhe e bardhash? Shumë interesant, ke qakrat. Qakrat në trupin e njeriut janë 7. Trupin e njeriut ka 9 vrima. Ka këto 2, ka këto 2, ka këto 2, ka këto e 2 tjera. Bën 9. Po këto janë hapjet fizike të trupit, i cili ka ndërmënd të lidhet me botën që është materiale, me botën e prekshme. Ti ke nevojë të shofësh, ke nevojë të nuhasësh, ke nevojë të dëgjosh, ke nevojë të hash, ke nevojë të marrësh frymë hundët, e tjera tjera pasaj. Do të thonë, vrimat e qenies do të funksionojnë, por ne ato shohim vrimat fizike, ndërsa çakrat, të cilat i kanë ka folur shumë indianët, është një gjë historitete që janë porta të hapura, janë 7 porta, të hapura, të cilët lidhen me pastrimin e të kuqes. Domthonë, jo më kot për e përmend, jo për kulturë, për të tjerë. Ka një rëndësi shumë të madhe. Sepse, porta e parë fillon poshtë trupit njeriut, dhe është e kuqe. Është shumë e fortë. Pastaj, ajo ngrihet, edhe bëhet portokalli, bëhet e verdhë, bëhet jeshile, bëhet blu, bëhet indako, dhe këtu është transparente, është lulja me 1000 petale. Do bën, gjithë udhëtimi që bën njeriu, udhëtimi i brendshëm i njeriu, është të pastroj të kuqen, do të ta tresit të kuqen, sepse e kuqja është shumë e lidhur. Unë ri, ne rim në karike, ne rim, do të thonë kur biem tokë, ne jemi në gravitet. Dhe e kuqja është ajo që na mban neve, le të themi nga pikpamja e ngjyrës. Kjo këtu mund ta kesh të hapur, mund s'ta kesh hapur. Kur je i frymëzuar të hapet kjo, po si je i frymëzuar nuk të hapet, do të thuash, jo ti, njëri thotë, po çfarë fut këto gazo? Nuk i them këto. I kanë thënë njerëz që i kanë parë këto gjëra. Domethënë që kanë koordinuar makrokozmosin e tyre me mikrokozmosin dhe që gjithë energjia kalon pikërisht në mënyrë kësaj. Po mua nuk më intereson të shpjegoj çakrat, më intereson se si pastrohet e kuqja. Domethënë gjithë detyra jonë është mos jemi të burgosur në të kuqe. Mos jemi të burgosur ke portokallia, që është seksi, të burgosur e të vishë me portokalli, po t'i shofësh. Kazante plerave janë me portokalli. Kutit e zeza të black boxet e avionëve janë me portokalli. Se duken, ashtu si që duket seksi edhe në mardhënit me njerëzit. Pasaj, ajo fillon dhe tretet, dhe se kalon ke njërët e ftota. Kalon ke jeshilja, që është e kundë dhëtaj e të kujqës e zemrës e tira tira. Profesor, pse shqiponja e flamurit ton kombëtar ka disa simbolika si hesht të bishti, si gjarpër të goja, dhe ato flatrat që i hapnë atë më mirë? Shiko, Elian, e para më të thuj profesor më thuaj gazi, se ne jemi miq bashkë. Ky flamur që kemi neve, nuk është flamur heraldik. Ky është flamur që ka bërë Kaceli. Së di Kaceli.
Ne themi gjithmonë që ky është flamuri i Skënderbeut. Në fakt, nga pikpamja e jashtme, s'ka ngelur asgjë nga flamuri i Skënderbeut. Se mund të ketë pas kuqe ndryshe. Shqipojnë e ka pas ndryshe komplet, se ka qenë shqipojnë me kratë të ulëra, ka qenë shqipojnë heraldike, dhe aty ka lidhje kjo që thua ti. Ka pas një yll gjashtë cepës që ka pas në mbi krye. Sa kjo është një shqipojnë e hapur, mund të jetë shumë e bukur nga ana estetike. Unë sigurisht, e ndjej shumë, sepse jam shqiptar, a nuk diskutoj. Por nuk është e shqipojnë e vërtet heraldike. Nuk, po të përgjim varfin, a i mund të ta shpikuj me mirë se mua, sepse i merët me heraldiken. Ajo përdi që ti bënë, për gjuhën e tira tjera, sigurisht, ato janë edhe që mund të merë dhe mund të rimerën e tira tjera, por unë do kisha qef, do më të të ndërtojnë që pse është kjo Shqiponja, më vla, pse ka ardhur kjo Shqiponja, pse nuk kemi një mace e neve të zezë atje. Ti ke dëgjuar shumë njerës që thonë, hama që është e zogua i zi atje. Ajo Sora. Ajo Sora, ka thonë aji, atëre në 14-ën, kjo Aqqamidi. E ka bukur ismajnë këtërejat tek viti mrapsh. Ajo Sora i zoguzi atje. Këtan. Mua këta njëzë mi jallën krupën, ku flasin në të mënyrë. Unë e kuptoj që ti mund të keshë i mendim tjetër, mund të thoshtë, po që të flasin për vëndit të atë, të thoshtë në të mënyrë, si me thënë, për që qaj më një shumë tut ka mama e ime. Mama e jote që dojmë një të ketë, ashtu të thrasësh, dakor të? Se në fundi e një shenjë për të thirë. Shqiponja është zokë, është në botën e zojqve. Zojt janë shumë interesant. Do. Të bërë, në libra dhe vjetë, gjithmonë në thuaj që zojt ruajnë diçka nga ditët e parat krijimit. Ata e dinë sekretin si u krijua bota. Por, duke thënë me cicërima, dhe ne nga që i kemi humbur lidhjen me ta, ne me skuptojmë në zhjetë që anë thonë, ata tërkos në tërgojnë se si u krijua bota. Ata gjë që pretendon dhe Shën Francesku, kupton që mblidhte zojt, edhe njerëzit thonë ai bisedon me zojt, ai është i çmen atje. Kupton, dhe ka dhe piktura, ai po të bisedon me zojt. Zojt dikur ka shumë mite të cilat thonë ka qenë pangjyra. Por nga që u spërkatën dhe u lanë me gjakun e Ylberit, atje morën ngjyrat. Njëri u bëi vërtet i kuq etj etj. Duhon patën në historitet, do bën nga gria që ishin, ata u bën me ngjyra. E kundërta e gaforës. Gafore ishte e kuqe në fillim, se dinte sekretin, por nga që sekreti u përhap, u bë e zezë, u bë gri. Ato gafore që ezi këshu, majtas djathës, jo para mrapa. Neve kemi shumë zojt mitologjin tonë, si në gjithë mitologjin e botës. Noeja, kur u përmbyt bota, lëshoj dy zojt, një sor të zezë, e cila korbë, që nuk u këthyje, se hanë të kërmat që ishë mbytu nga përmbytje, edhe zogu që u këthyje me një degë ulliri. Edhe këtë tha, ka pushuar, ka dalë pa bravo. Kështu ke zogu, plumin e Simplegadve, kur jason ishë kom për të marë bashkën e artë, ishë dy shkëmbi që përplasësh me njëra tjetërën, dhe kërëshoj zogun, dhe zogu t'i kapi bishtin, edhe tha, bishtin e anijës do në kapi. Edhe ashtu ndodhi, vetëm bishtin e anijës këta kaluan. Do thua është i pse mi tërgon këtë historia, për thënë që zogu ka një fuqi shumë të madhe mentalitetin e njerëzve. Andej nga buron pasaj mbrejti i zojve, dhe themi Shqiponja. Ne kemi zoj për shumë në që tërgojnë tërgimit e moshve shqiptare, kur zogu e kupton që vlaj që kështë që në Turqi 20 vjetë ushtar, rëmben motrën e vetë, edhe përshkon dhe ta përdunonte, dhe zogu i tha, or idiot, që përbën, tha, ti përmen motrën tave. Dhe ata u përmën dhe dy dhe u përqafuar me njëri tjetër. I shpëtoj zogu, si përthën. Do më zogu gjithmonë ka funksion, ne i kemi parë, janë zoj që laftë, e këshu le mëtar, e tjera, tjera. Do më zogu ka një fuqi shumë madhe. Ti shif njerëzi që kanë në bajnë në përshpigar dalina, që në bajnë papagall, duan të arruen një copës parajse në shpinë e tyre. Zojtë e vdekjes. Të gjithë. Pikërisht pra, pikërisht. Po shohësh për shumë dhe këta, si quen këta, këta mjekët shëru të Amerikës, e këton, tu fatezoj dhe shofin ata si lëvizin që gjenë se që do ndodhi, e këton, ashtu. Nese, Shqiponja është kryezogu, fluturon më lartë, jeton më shumë, e ka syrin gjamë. Dhe thuhet që Shqiponja e shef diellin pa pulitur syt. Asnjëri nga ne nuk e shef dot diellin pa pulitur syt. Por ata duan të tregojnë që dielli apo drita
është dituria absolute. Nuk është dielli, është dituria e madhe. Vetëm Shqiponia e shef diturinë e madhe. Prandaj Zeus i mban dy Shqiponia, një krat djath, një krat majt. Prandaj Zeus i dërgon Shqiponin që t'i hajë mëlçin Prometheon. Se Prometheu kur vodhi, vodhi zjarrin. Do më vodhi një pjesë nga dituria absolute. Si të marrësh një libër, e kupton, dhe të grisësh pjesën më të rëndësishme, e kupton, që ta kesh, ta përdorësh ti. E kupton, ai Efesit i mori pikërisht të gjë. Mirë po, Efesi ishte një personazh shumë i rëndësishëm, ishte farkëtari i madh. E kupton, ai që çalonte se Zeusi e mori dhe hodhi nga shkëmbi, po farkëtarën në gjithë qytetet, lieshin jashtë portave të qytetit dhe asnjëri nuk pranon t'i japte vajzën për grua. Si edhe xhelatit, të cilët vishishin me të kuqe, se fraktari punonte me të kuqen, punonte me zjarin, dhe zjari konsideroi si një gjë si ta bjen, vjen nga bota e përtejme, nga ajo bota e rrezikshme, nga ajo bota e djallit. Po ama të bën shpatën, të bën nuk e di, sobën, sopatën, të bën gjë, siç bëri edhe shigjetat e Zeusit apo që bëri edhe armët e Akilit e tjera tjera. Do të thonë janë shumë të lartë në vetveten e tyre, po janë shumë të ulur në atë VIP-llokun e Olimpit, si më thënë. Sot, sigurisht, faktar, sot jenë rëzitarë, si që i kemi në vetë gjithë. Shqiponia është një zokë shumë i fuqishëm në këtë kuptim. Kanë shumë popuj që kanë Shqiponjën. Edhe Meksikanë, po të shofë, që ka që ka një gjarëpër. Po ka gjenë Shqiponia me një kokë. Kjo është interesante. Shqiponia ka qenë simbol i Krishtit, simbol i Zoroastrit, ka qenë simbol i Cezarëve. Bani Shqiponjë ata, me një kokë, të gjithë kanë bani me një kokë, jo me dy koka. Shqiponjë me dy koka nuk e simboli i mbretit, si Shqiponjë e Cezarit. Nuk është mbreti, nuk është ai i bukri, po është mbreti i mbretërve, është i bukuri të bukurve. Shqiponjë me dy koka është perandori, do mënë akoma dhe më lartë, do mënë është ekstremi. Do në mbas Shqipojës me Dukoka nuk ka absolutisht asgjë. Dhe pra neve kemi bërë mirë që mbajmë Shqipojë me Dukoka, po të ta them edhe ato tjetë dhe që ne kemi zez, nuk e kemi si ta, po të ta them qik më vonë. Shqipojë me Dukoka, sigurisht njerëzit thonë ne kemi anë nga Bizanti, është e vërtet, mundet, nuk diu, nuk hyja tje. Por, Shqipojë me Dukoka e kam pasur Hititët, Shqipojë me Dukoka e kam pasur Selgjukët, Shqiponjë me dy koka e ka pas perandoria ruse, e ka pas perandoria austro-hungareze, e kam pas kisha ortodokse ka Shqiponjë, në kujtim të Bizantit. Neve kemi Shqiponjë me dy koka. Sot e ka, Serbia e kishte hequr në flamurë, sot e ka vënë, jo sot, para sa vitesh. Malizi e kishte hequr, të që e ka vënë. Neve kemi rrudu 500 vjetë në sepeta, e kuptonë dhe kemi qfaj dhe njerë. Të gjithë e kanë humur Shqiponjë me dy koka. Shiko flamurin rusti, ke Shqiponjë me dy koka? Ja, e ke stem. Gjermanët që e kam pas dikur, ke Shqiponjë me dy koka? Ja. Po asi, këta Hititë ku janë, janë zhduk si popull. Po Bizanti, është zhduk. Janë zhduk të gjithë neve, populli i cepit të botës, a i populli që i da kanë malkuar tërkozë, të cilë nga ka malkuar gjunë, që s'ka ndashme në lënë që të flasim Shqipë, e këtër, s'ka popull në botë, që t'ja kënë malkuar gjunë, të jemi të vetëmi neve në botë, nuk e di, mund të këtë edhe... Neve kemi Shqiponjë perandorake, do banë një vënd, i cilë në banë një shenjë perandorake, kur se perandori, ti s'ke që kur perandori për sotri, që perandori ke që ti, ti ke që të cepi perandori dhe atje, do në gjithë mund të kanë marrë më për këmbë. Ne veruem pikërisht atë gradën e lartë fare. Dhe, kur kam më ato qefet e mi, kuptonë, sepse Shqiponjë me dy koka është shumë afër, po të thuar që është ke Bizanti. Ka një gjë akon më të thellë për Shqiponjë me dy koka. Po të lezosh u panishadët e vedave të indianëve, atje dë shofësh që flasi për një pemë kozmike,
me fruta, përfitorot me fruta, si flaka e fesit, ishin dy zogj. Njëri zog brithe, tërkos brithe, në përpem dhe hante fruta. Ushej. Njëri rinde pa lëvizur. Edhe rinde shikonte të zogun që ushej, dhe ushej me rrezet e diellit. Do më kyshte qendra, ai tjetri bënte periferin. Ishte komplet rrethi, si më thënë. Ishte bashkimi. Domthon, ai rinë në pozicionin e Zotit, ky rinë në pozicionin e njeriu që kishte nevojë të hante të ushqej. Më vonë, thonë ata, u bashkuan të dy zotë të bënë një zot. Dhe pastaj kjo u ngul për ato pilastra, nëpër fshatra, nëpër këto, domthonjë që e mbanin ashtu. Kjo pastaj filloi të trashëgohet. Domthon gjurmë më të hershme të shqiponjës me dy koka unë kam gjetur atje. Unë nuk them që ne shqiptar shkuam atje dhe morëm këtë. Jo, unë po them që në gjitha të kalim, e kupton, këtu fshihet ajo e vërteta për mua se është dokumenti më i vjetër i kësaj. Por ne kemi pasur edhe një gjë shumë interesante që në kokën e Shqiponjës ne kemi pasur edhe disa shenja tjera, disa vula i kam qitur unë. Do më vërtet, Shqiponja është shenja një e kombit, ato ka qenë vula. Në periudhën e Skënderbeut ka qenë një yll me 6 cepa. Njerëzit ngatrohen se thonë që kjo është flamuri i Izraelit. Kjo është shenjë e Davidit, shenjë e Solomonit dhe tjera. Dakor, e kanë mbajtur ata, nuk diskutohet ajo. Po shenjë e vjetër, shenjë indiana jo. Ajo tregon diellin, ajo tregon lëvizjen në universit, ajo tregon dritën. Është më e vjetër se kombi i Izraelit. Kur është formuar kombi i Izraelit, ajo shenjë ekzistonte. Pse e mori Skënderbeu? Unë nuk e di, a e mori për efekt Bizantit, a e mori, nuk e di se ishte kë. Po Skënderbeu le të themi ishte katolik dhe ortodoks, edhe musliman që kur ishte në Turqi. Por kjo është një shenjë hebraike që është e kundërta me këtë. Këtë se kuptoi unë, e vetmja që nuk kuptoi. Po ajo është shumë interesante si shenjë, sepse ka tërkënd që sipër që është i bardhë dhe është mashkullor dhe tërkënd që poshtë që është si vulva femërore e zezë. Pjesa e kishte Skënderbeu? Kjo e kishte. E kishte gjashtë këndshë. Sipër qarkull, ishin elementet shpirtëror të qiellit, që ishte zjarri dhe ajri, poshtë rinte toka dhe edhe uji. Pa e zgjatur shumë, sepse ndoshta nuk edhe shumë kohë, kjo pasaj në rilindje, kur e mori linda, si dhe tha, ne po bëjmë flamurin e Skënderbeut, të thehoj që fare. Ishtë nuk ka yll, si një qiell pa yll, ku që i shqipojnë se esë. Dhe po të shofësh krasë, shqipojnë si ka këshu. Se ta ka marrë një shqipojnë të gatshme, ku këtu rinte sfera, duhet të një shqipojnë përdorak, që mande sferën me kryqin, dhe këtu mande skeptrin. E kupton? I ka nëgjurë dhe i ka nënkratë kësho. Sepse nuk kemi qa shumë kohën neve për të pispilosur shqiponjën. Ne kemi të da, shqipojnë me dy kohë, pa, vëre. Ti të qovë me qindra variante shqiptari të shqiptarve, e kupton, që kanë këtu koleksionist, shef që ka shqipojnë, po të ndryshme. Por në fund-fund e shqipoj me dy koka. Do më bash tigloria nuk lëviz, lëvizanoria. Ti nuk i thua di dhe dy, por ajo dëja nuk lëviz kur, ajo rria tje. Më vonë pasaj e mori zogu. Zogu i vuri për kënarën e Skënderbeut, si për thënë që unë kam një origjin nga mamica Kastrioti, se këshu me ndonëte që ka një linjë nga mamica Kastrioti dhe vuri për kënarën e Skënderbeut, që është një shenjë shumë e madhe. Sepse ajo dhija që është sipër atje, ajo dhija e artë, dhija ka pas mbajtur dhe princi Amoni i Egjiptit, mbreti i diellit, dhija ka mbajtur Aleksandri ose Dash, për kenare e vetë. Piro e Pirit ka mbajtur kafsh me brirë. Mbajtit e Skënderbeu, i cili në letrat e vetë thotë, unë jam pasardhës i Piros, pretendon të ishte pasardhës i Aleksandrit. Po brirë ka dhe Mojsia u Hebrejve. Po të shofësht i Mojsiun e Michelangelos, ka dy brirë këtu. Brirë të vërtet ka pasur, i dini nga koka, nuk e di, i dini dy koska, a kisha antena që komunikonde, o nuk e di atë. Po brirë ka dhe djalli. Brirë të ashtë. Nuk është e i djalli a i qepsira që i ka nëjë më tanore i poshtër. Djalli ka qenë dikur, ka qenë djalli me i dashur i përëndis. Në qofës ishte vërtet, po e marru, nuk përthem se ka përëndi e s'ka përëndi, nuk përmeren. Po si që shtua në djalli me i dashur, ka qenë djalli plank prishës, që do vinë, ndofta do këthejt atje, ka pas brirë. Shumë e forte, jo. Të gjithë personajë që kanë brirë janë shumë interesantë.
Gjithë që kanë mbrirë shumë interesant, janë personazhe shumë të fuqishëm në gojdhënat e njerëzve, janë shumë fuqishëm. Skënderbeu orën e 4, 14, që ndofta është ajo dhia që ushqeu mujin, muji kur bëj fuqishëm, piu nga gjirizanave që kishin këto dhitë. Po Zeusi piu nga Maltean. Piu qumësht nga Maltea në Malin Ida dhe u bë Zeusi math, se do ishte vrarë, do ishte vrarë babai vetë, Saturni, Zeusi. Do më thënë kë kroni, le themi, por është një simbol shumë i fort që i rinë dhe si për Shqipojë sonë. Do më meriton të ta kishte. Unë nuk e di, Zogu e bëri për ta tërguar neve që shiko, unë jam nga dega e kastriotve. Kur erdhë në pushtimi fashist, i vunë dy sopatat e lektorit. Po pa e zgjatë shumë, në ty njerëzit të shohin që janë sopat e elektorin, që ka qenë shoqërusit e perandorve dhe gjykatësit e mëdhej etj. Etj. Kur erdhi mbas Luftës Nacionale Shqiptare, u hoq fare çdo gjë, e kupton, dhe u vu një yll 5 cepësh. Që njerëzit ngatrojnë shumë, e quajnë si yll komunist. Po ashtu me 50 yje është mbushur flamuri amerikan. E kupton? Ktu çfarë bën? I hoqin gjithë yjet. Normale, ku bëhet një revolucion, sigurisht do t'i biesh tornës, do t'a prishësh tornën, kupton, do vrasësh drejtorin, se kupton që aty është faji. Është shenjë shumë e madhe. Është ndofta si ajo shenjë me 6 cepa. E kupton? Është shenjë e Pitagorës. Do të thonë është njeriu i hapur në 5 kontinente punë e tyre. Mu më intereson që është njeriu i hapur, që 3 pjesë të sipër me i takon qiellit, 2 pjesë të poshtme i takon tokës, janë materiale. Sot neve nuk kemi. Po që është flamurin sot, flamurin kombëtar, ne s'kemi fare asgjë sipër, apo jo, e ke pa. Kot për historinë, ne shkojmë njëherë takuam këta deputetët për t'i thënë që ktheni flamurin në Skënderbeu, mos siç ka qenë flamuri në Skënderbeu. Edhe e mbajtën Sali Berisha, ka mbajtur 6 muaj në parlament. Por u ngritën këta veteranë dhe thanë që ne kemi bërë luftën, ne i mësuar me këtë flamurin, na çonin këtë flamurin etj etj. Mu më erdhi shumë keq, i jetë, çfarë si ka? Çfarë si ka? Do ne, neve atë vulën, atë ID-n neve kemi, që është e fortë, se ID-ja jonë dikush është. Nuk është as shqiponja. Kuqezia është. Kur ti ishe vëta që hynë, për shumë që bëjnë sport, që a thonë, do në kuqezit në fush, nuk thonë ata, do në shqiptarës, shqiponjën, dukrenare, së në farë ata, kuqezia, është dikotomi e fort ajo, se të marrësh ti, të kuqen të marrësh për jetë, edhe ata të marrësh për atë jetën për te, jetën më tanë, atë jetën trashendale, është gjë e fort ajo. Po të shohësh për shumë këta shkruesit e Egjiptit, ata kishin një dras ku shkruanin, ne shkruajmë me shumë bojra. Ata dy kishin një grop të kuqe dhe një grop zezë, edhe shkruanin. Dhe çdo gjë e shkruanin me zezë, që në studion e gardit sot erdhi Eliani që po shumë me zezë ata, ishte kohë e keqe e hyjet, ba. Dhe e biseduan dhe për Sethin. E dinin penën ata, ku vinte Sethi, djalli domethënë për ata. I keqi e shkruanin me të kuqe. Do më në kuqja është edhe keqja, dhe themi. Dhe kuqja dhe keqja në Shqip, tingëllon pak. Po ashtu në tingëllon dhe flamuri që është flam. Ne flam, ne kemi dhe përsëmundje, kemi përsëmundje. I ka rënë flama atje, atje. Kemi qëve të njëzë dhe si i bide damlaje në rrugë. E kemi qëve me flam. Flam dhe uri. Për të gjitha pra. Do më në, ajo është edhe si bekim, është edhe si malkim. Gjyra vjen me të dy pozicionet e veta. Kjo është pjesa më e vështirë. Sepse i bie që unë t'i bie me shqetë gjithë këtu që thashtë ashti. Kjo është si me bëj një sakrilik shumë të madhë. Por, duke bërë këtë loj mohimi të fort, unë, në si gaz, e që një nivel aty ku s'kapet ma fare ka. Ne kemi Shqiponjë të zezë, që të thash gjaku i pastër, i kuq, dhe gjaku koaguluar. Po të shofësh nga larkë flamurin shqiptar, për daluar që kjo është një Shqiponjë, ti thua, është një gjë e kuqja të jemi një brim zez. I thua, brim. Sepse vërtet, që se ti shkur një gjë nga një ropë, a ngellet brim, si është brima në qelsit, që është porta, dhe brima në qelsit e të zez, është e erdhët. Ajo e hapë portën, ajo e hapë kasafortën, le temi. Më falë Elian, për ne nuk kemi Shqiponjë fare. Po të shofë Shqiponjët e botës, janë të gjitha të vizatuara. Janë të vizatuara me luspa,
ja vizatuar bukur me ngjyra të harta, të dukshme, të dukshme, të materiale, të stilizuara fort. Bravo, ne kemi materiale, ne së kemi materiale, ne kemi amateriale, ne kemi materie e zezë, ne kemi vrim të zezë, shqipojen. Ose nuk existon fara atje, rrëtën, ose është hija e shqipojnës atje. Por ne me vrimat e zezë jemi ndeshur, si do mos kote fundin jemi ndeshur shumë, që vrima e zezë është një thithse e gjithë informacionit edhe e dritës. Po që vështë tavolinën e rumullakët të mretit të Artur, janë të gjithë rrotull, 12 kavalierët, është Arturi atje që është mbret. Ti se merë vesh fare, është Arturi, përse shlo, kush është mbreti? Në mes, qëndron një pike zezë, e cila duhet ishte grali, duhet ishte e kuqja, gjak, kupa, ku ishte mbledhur gjaku i Krishtit dhe lëngu që i doli nga Longino që e qëlloj me heshtë ashtu. Askush nuk e patë, askush nuk e mori. Për drejt shkoj e gjithë mbretëria e ti. Jo, dashuria e Lancelotit me Ginevrë, gruan e tij, etj., Kalagani, princi, etj. Pasifali që shkoi, se shkuan gjithë ata me marr grali, me marr qendrën e rrethit, si më thënë. S'kishin qendrë rrethi. Shkuan dhe ai e pasi i marr, sa ai për ta parë nuk e pa tamam. Kur ti ke qenë i vogël, tash nuk besoj se ke marr kompasin në dorë. Kur ke vizatuar me kompas, dhe e ke heqë kompastin, ty të ka ngelur periferia, por pika në mes nuk ka ngelur, sepse ka qenë vrima që ka bërë kompasti, a i është flamurion. Të ma atisht një vrim, është e mbuluar, është e padukshme, ne shohim periferin, atë që ndodhë në periferi tërkos, dërsa atë që është atje në mes, a e vrima e zetë që thidhë gjithë informacionin, ne me nuk e shohim ndodhë, atë është bërshlëku madhë. Unë, kur filloj leksionin me studentë, i themi gjë, po të themi fjalët e mija, po të tregoj një shprehje të Lao Tse-s, e cili thot, vërtet shumë i rëndësishëm muri për baltë e Egjiptit, bërshlëku është më i rëndësishëm, është esenca e Egjiptit. Vërtet shumë i rëndësishëm muret, porta, dritarët e dhe, bërshlëku është i rëndësishëm, po kështu është dhe universi, vërtet janë shumë të rëndësishëm me yjet, planetet, hënat, kometat, bërshlëku është më i rëndësishëm, vrima e zezë është më i rëndësishëm. Tani unë për të ngrinë një nivel poetik, se nuk di të shpjegoj në ndryshe. E këtan, pra ne është ajo kuqezia. Të gjithë e kanë bërë me shirita. Italianët kishin shumë flamuj. Me shirita e kanë bërë. Rusët, me shirita e kanë bërë. Gjermanët, me shirita e kanë bërë. Francezët, me shirita e kanë bërë. Basë revolucionin francez. Edhe këto italianë që ta shparë Garibaldi. Me shirita. Ne ruajmë një gjë shumë të fort. Dhe ruajmë një të zezë mund mes. Ne ruajmë atë që është një pikë qëndrore. Ajo që është pika e rrethit. Dhe ruajmë gralin e tavolinës rumullakët. Po kjo është në botër materiale. Po që ndodhë në botën e madhe shpirtore, do më si përkëthet kjo, po ta përkëthet me lafet e mija, dhe më të thonë njërës për shumë, u qëmënde po, dhe më në qëmënde. Si përkëthet kjo? Që shkosh do më në drejt zeros, shkosh drejt asaj që nuk existon, kjo do të thot që ti të thua që unë jam a i që jam. Ate që i tha Zoti Mojsiu, kër e pyti Mojsiu Zoti, i tha, ore, si e ke emrin, i tha, ku do falim? Unë jam a i që jam. Do më i tha të tëra dhe sa zgjë. Si me të ka polisit ty në rrugë, e më thotë, ore, zotri, ku që ti, unë jam e që jam, ti e kemë një në lianë, je i përcaktuar në këtë mënyrë tje, dhe e thua, se vërtet ti e i që je, është fjallë me madhe. Dhe këtu mund shkoj ka e fjallë që ka thënë, a i personaj i madhështor shqiptar, Pashkovasa, që dha feja shqiptar dhe shqiptaria, është një që shumë e madhe, ta thua shatë që, ka lidhe shumë e qëndrën, ka lidhe shumë e të zezën, ka lidhe shumë me atë që është edhe nuk është. Ati që kërkoj sot që është materia dhe antimateria, etj. Dhe ku shkon ajo që Shqipëria është, ajo që është, do bënë më falë, Shqipëria, do bënë, mas shikoni kisha dhe gjamia, rekuton, për është feja shqiptarë dhe shqiptaria, ke panë një nëjë francesë që thotë që feja francesë dhe francesëria, asë një, po italianë, që feja italianë një italianëria, vetëm ne e themi atë, në përmjet gojës ati burdit atje, a i siku mos këtë asë gjë mos bëjnë një në vetë, ata ka bërë i monument ma për Shqipërinë.
neve kemi gjithë formacionin Elian. Pse neve duhet të ndjekim 300, se Mojsiu nuk ka vetëm 10 ligje, e kupton? Ka 613 ligje. Muhamedi ka ligjet e veta. Por neve mitet tona kemi të aty inercia të Shqiponjës, neve kemi gjithë ato gjëra. Po pse nuk kemi ligjet e Dugagjinit neve? Kemi ligjet e Skënderbeut? Po ligjet e Labris, nuk i kemi ne kanunet? 5-6 kanunet. Ka 5-6 kanunet. Po pse do kemi ligjet e tua? Unë kam ligjet e mia. Ti ke shkretirës dhe tri. Unë kam një vot lullëzuar me të gjitha. Ti ke për popullin tënë, nuk themun. Nuk ka në gjë, do më në njerëz i marën dhe shkëmbejnë. Unë kam ligjet e mia. Po ti do të marrësh për shkakun që pritë se neve kemi edhe këtë. Ti po të shofësh, ne kemi një legjend të jashtëzakonshme shqiptare, e cila flet për Shqiponjën. Ne vërtet nuk kemi lindjen e Adamit dhe Evës, por kemi një histori të jashtëzakonshme për Shqiponjën. Njeriu kishte ngelur në katin e fundit dhe i shkon Shqiponjën i tha, do të të nxjerr unë sipër atje? Do të të ndriçoj unë, zotri, pra me theo, le themi. Po, tha ky. Po të mjapësh mish, të ushqem, se është gjithaj fluturim. Dhe i mori dy desh të pjekur, edhe ushqente. Kjo ngrije në nivele, do vonë nga ferin, purgator për Dan Parajs, për takuar Beatrice, si pas Dantes. Ngrije, kjo ushqente. Ju mbarua mishi i dashit. Prisë të kraon, e ushqente me mishin e vetë. Kjo është shqiptari, e ushqen me mishin e vetë, tërkohës, edhe zhgaba, ngrijet për të dalë kajo pjesa e si për me. Po ti ke linjën dy fishe, a keti Mojsiu dhe Aroni, Kastori dhe Pëlluksi, ky që quat Kaini dhe Abeli, Izaku dhe ky Ezauja dhe edhe ky Izraeli, ti ke mujt dhe Alidin, ishin gjigantë dhe ata. Ti flet për gjigantët? Gjigantët ka qenë dhe ata. Ti flet që Mojsiu shkoj dhe vdiqje dhe shkruan dhe për vdekjen e vetë. Edhe mu i ashtu shkoj vdiqje. Hyri në shpel, edhe tha, u shpikën pushkët, ta që unirë në shpel. Ti për shofërsh, për nuk së për zjasim shumë, koncidenca pa fund. Do më neve, to pikla të miteve që kanë popujt e tjerë, ne i kemi vetë. Unë duhet të merë me atë që neve e kemi të gjithë strukturë në Shqipëri. Struktura jonë është në Shqipëri. E kupton? Të gjithë raportit që kanë ata, neve i kemi në Shqipëri. Edhe kjo është më vjen shumë keq. Kur shohun presidentin amerikan që vendor mbi Biblën, po pse? Po ti ke librin tat atje. Po sigurisht ata janë popull të formuar nga kristianizmi, që ka qenë nga këta. Do thonë do që neve shqiptarë të vendor mbi Biblën tonë shqiptare. Po kur themu që neve kemi për shembull ato kanune që ti the që janë 5 kanune, 6 kanune, nuk e di sa janë eksaktësisht. Po ti ke ato ligje të Mojsiu unë kam vetë, apo pse do mbi thosh ti ato? Ore, ti e di që Zoti tek neve nuk ka emër, tek ata ka emër, quhet Jahve. Jahve, Jahova, etj. Ka emër Adonai etj. Etj. E kupton? Nuk është emri i vërtet i Zotit. Edhe kur thon ta Allah, nuk është emri i vërtet i Zotit. E kupton? Nëse ne themi Zoti, ne themi pra qell, ne themi pra djell, ne themi pra det, pra lum, pra pyll, ne themi për shumë, ore ne merremi ne si pagan, ore ne jemi si pagan të mëdhej në këtë kuptim. Domthon, neve nuk është se adhurojmë Zotin, ne adhurojmë veprën e Zotit. Më pëlqen edhe s'më pëlqen te vetja ime që po e bëj këtë pyetje. Vendet e tjera që nuk kanë Shqiponjë, dhe që nuk kanë kafsh kaike, ose kozmike, ose çfarë do lloj qofshin ato, kanë ngjyra në flamur dhe janë më të zhvilluara se ne, nga ana jetësore. Vërtet. Ne kemi kafshën, bishën, të mirë dhe të keqen. Ti do të thuaj, e që më duan këto, thua ti. Unë do të kemë bukë në tavolinë. Po, nuk kemi të zhvilluar si ata. Po, ne po bisedojmë një plan tjetër. Dakord. Kjo është e vërtet kjo që thua ti. Sepse un kam shumë njerëz që thonë, "Ça Shqipëri o gazo, këtu është vullnetar." Nuk e kam humbur kur busullën unë. E di unë, edhe kazanat, edhe fshkëllimet e policit që më çan kokën këtu në kristin e tori, edhe ulërimet e njerëzve, domethënë që bëjnë, edhe ajo muzika tallava ku shkoi pi kafen, që më çmend, e kupton? E di unë këtë gjë. Por nuk gaboj çof esencën. Tashi, kur ti shkon në një familje të vjetër, të madhe, a i ka disa fotografi, që nuk i kanë fotografi, nuk i kanë familje të reja. Familje të reja
i kanë të mëdhaja, i kanë me ngjyra, i kanë të bukura, i kanë me dasma, i kanë me torta, ko torta me kate, tjera, tjera. Familia, të vjetrit, e këtën, i kanë pas të vogla, e këtën, me... Po ca... i kanë gjithësi? Jam fotografit e vjetra, unë kam një shok, e kam të gjithmonë. Gjithmonë ma një qandaj, dërziu. I themu, që ke këtë qanë, mbaj arkivin e shpisë, të fotografit e gjyshit gjyshës, se po të bjetë tërmeti, ose digi shpia ime, të pak të këto do të shpëtoj. Neve këtë kemi shpëtuar, qëfar? Gjuhën. Që nësë kemi biseduar në njerë, po gjuhë që një gjë e zakonshme. Që ndoshta është me vjetët se sanskritja. Jo me vjetët, të gjithë gjuhët njësoj janë, domon, qëndra plasi njësoj. Por këtë e humbën me grem, e humbën me gramatik. Gremi dhe gramatika është e njëjta gjë. Ne e ruajtëm farën fillestare. Por ne e ruajtëm këtë flamur. E morëm, e vodhëm. Mu m'ngeli, unë hapa sytë pa flamurin. Thash, orë të merë me këtë flamurin unë. Unë nuk e di se si ka arru flamurin ke neve. Dhe po të athër dhe një shëmbull që e kam thënë gjithmonë. Që do thonë njerëz për shumë që sa thua për një dhe një. Shkoni në një repart ushtarak. Shikoj një ushtar i cili mban një grad generali këtu. Qa do të bëjnë atë? O do të hyrë të qmëndur, o do të rrasin burg. Se nuk të konë të si ushtarë në bashkë granë generalit. Atë gradë e manë generali, o ti. Neve, shqipojnë me dy kokë, nuk të takon neve normalisht, i takon Amerikës. Se Amerika është perandorie madhe, ne së të takon. Po pse mbajmë neve? Pse mbajmë neve? Fati madhë. Kjo është një fat shumë i madhë që e kemi neve. Do të thua është si jo më regazë, unë e që e fat madhë. Sepse ti identifikosh me atë. Ti identifikosh. Ti nuk e një flamur me ca shirita, me ca ngjyra. Të cilë ti merë ylberi, nga 7 ngjyra që ka ylberi, ti merë 3, zjetë 3 ngjyra. Vertikale, horizontale, në regullë, shumë mirë, ka kuptim dhe ato. Po të flasim diun të them atë. Por ne kemi shpendin më të vjetër, më ta. Po të shif flamurin meksikan, është një shqipon që ka një jarpër, nuk e trahtojnë ata atë, është e stërlasht ajo. Është e stërlasht, sepse këto vinë nga bota arketipale, të nuk vinë nga një botë e sotshme, që ka kompjutera që shkohet në Mars, që shkohet në Hën. Normale, shumë bukur është zhvillimi, por ne jemi rrënjë. Dhe po të marrësh një pemë dhe ta shohësh, po ta presësh, pema i ka si për është njësoj si rënjët. Po ta këthesh pëmën mrapës, si që ka në alkimistët, është për i dhe gjë, po kjo ka fruta, rënjët rinë lakështirë. Pamja është e një dhe gjë, është një trunk, kjo hapet, edhe kjo poshtë hapet. është e një dhe gjë. Që dhe Kronos i... Ne jemi ata tje. E këpëton? Që ne vuajmë, pa funksisht. Ne vuajmë edhe kaosin e matë, edhe regullin e matë. Pra ne Shqipria është kënë kështu si e deur, tërkos që i merën këmbët. Pra ne kemi fatin ton të stampuar në flamur. Për mua po. E në gjuhë. E para gjuhë. E para është gjuhë. Pastaj flamuri është idea. Po idea më e madhe është ajo që është bërë, është gjuhë. Në base po të ndryshonim flamurim, zdo kishim këtë fat që kemi sot. Janë ndryshuan Kosovës? Po. Janë ndryshuan? Po. Po i shkon Kosovës që e ka dash tërkos flamurin tonë, po për hatër të një lojë lidhje me Sërbine, me bababab, që ata mos nxefeshin këta rrugeçërit e... Ata mos kishin pretendime për ata? Ata e ka dash më shumë flamurin tonë, se që dunë. Dumon, ne donim, ata e donim se se kishin, ne donim se... Jo, ishin indiferent se e kishim. Orë, kjo është normale. Ti kur shkon jashtë shtetit, ti këtu mbanë fotografit e mamas, të babajt, të gruas, të fëmijës. Kur ti e në shpi dhe po ha buk, ti nuk e se nëzirë fotografin e qunit për të pa fotografin e qunit, nga e për tja, e vajzë. Vajzë. Ti nuk shetë fotografin e vajzë, e ka aty vajzë, po bisedon me të. Ata nuk e kam pasur vajzë në qunit. Pra ne e meni fotografin dhe e mbanë dhe kanë safrikuar, janë vrarë njerës. Se ti thua, për mima, për këtë copë recke, në marë, po, për atë copë recke. Sepse, ku ta shken flamurin e tje dhe ty, ti në mëndin tënde ti e e vrarë të, tu e ta vras këtë, që shken flamurin tim. Se ai ty të ka pështëruar kombin tëndë. Po, ti thua, për mima, këtë flamurin dhe mund të ndroj. Po, nuk ndrojnë ka që kolloj, si hymni komtar. Tërkos ja munduar të ndrojnë hymni komtar. Se ndrojnë dot, edhe pse është melodi rumune, nuk e ndrojnë dot. E kupton, sepse është një gjë që kur të stampohet në kromozomet e tua, ti s'ke çfarë bën më. E kupton? Edhe fjalët qofshin ato mirë ose keq, prap ka. Ku ka fjalë të këqija aty më? Po ajo ka fjalë të jashtëzakonshme më.
Po ata nuk thonë u shofshin komet, se këta keq kuptojnë më. Ora këta lezojnë mrapsh. Nuk thot ai që u shofshin komet. Edhe nëse e shuen komet për mbi dhe, Shqipëria do të jetë. Po kjo është normale. Kjo është normale, më thonë. Ti thua sigurt gjithë pallatet të prishen, pallati im do rezistojë nga tërmeti sepse është ndërtuar mirë. Është noja aty te shohin kombet për mi dhe duket se kalon noja. Patjetër, patjetër. Ora patjetër, neve kemi disa shenja këtij pare shumë të fuqishme, po njerëz duhet bëjnë koshient. Unë, studentët e mi, pjesë-pjesë i bëj koshient. Dikush më thotë, o gazo, ta që këto janë poezirë, të janë, dakord, unë do rime poezin time. Unë kështu di mbilësit me poezin time. Po s'ka për ta pështyrë vëndin ti mëmën. Asjerë. Do të po edhe mund ta pështyrë, ja, ose pështyrë dot. I bjetë të pështyrë familjen, pështyrë shumë gjerë atjera, nuk e bëjtë dot i kjurë. Dakord, sepse nuk jam inkoshient, unë jam koshient. Unë ty, sot, kam thënë një gërvishtje shumë të letë të asaj që unë mendoj. Ka gjëra të thella brenda që janë shumë të rëndësishme dhe më shumë të thella. Jo se unë jam shqiptari më i madh në Shqipëri, ore. Unë pikturoj edhe hap antenat e mia. Kaq. Okay, jemi shumë